e ndërtuar në qendër të qytetit, gjithsesh në bërthamën e vjetër të Mitrovicës, shtëpia Gjafer Devës ka vlerë të jashtëzakonshme, shoqërore, kulturore, historike dhe arkitektonike për tërë rajonin. Për të shpëtuar dhëmbi të kohës, në mars të këti viti, kishte filluar projekti i rehabilitimit dhe konservimit të këti objekti i financuar nga Ministria Kulturës. Në mars të vitit 2018, atëherë kur kishte filluar puna për shpëtimin e këti asetit të rëndësishëm kulturor, ishte thënë që punime do të zgjasin gjithsej 80 ditë. Por ndonë se kanë kaluar 8 muaj që nga ajo kohë, pamja e shtëpisë Gjafer Devës ka fare pak ndryshime. Nga shoqëria civile duke të janë skeptik ndaj punve që janë bërë në këtë objekt. Si pas tyre, 80 ditë punë mund të shpërndahen në vite, edhe kështu projekti në fjalë mund të zgjatet e të izgjatet. Fakti që pas 8 muajsh, akoma kjo objekt nuk ka marrë ndonjë formë të restaurimit apo të formë që është para partë bëtë. Mund të them që ditë pas ditë shohim që qytetarët veç nuk jenë duke parë këtë punë shumë seriozisht edhe nuk besojnë besë se do të kryhet këtë vit. Edhe unë besoj që me që tashpuhim në dimër, shumë pak ka gjasa që objektin fjalë përfundoj, e aq më pak kur në këtë tabelë, në themi ashtu, thuhet që projekti duhet të ketë 80 ditë pune. 80 ditë pune mund bëhet edhe deri në vitin 2030, po 80 ditë pune të pak të nesë ushtarë kemi pritë që do të jenë të këti viti. Në anën tjetër, drejtuesit të komunës së Mitrovicës thonë se nuk kanë kompetenca për të ndërhyrë në këtë objekt, por përkundër kësaj, ata vlerësojnë punën që është bërë gjatë këti viti. Në fakt, për komunën është mirë që ka fillu puna dhe kjo monument është mbrohët. Prapë thëmë se nuk është përpërsëri se nuk është përgjithësi e komunës, të gjitha këto monumente janë kuadrë të Ministrisë së Kulturës për entin për mbrojtjen e monumenteve, komuna vetëm i monitoron. Ndërsa në përmjet një e-maili, nga zyra rajonale për trashëgimin në Mitrovicë, deklarojnë se punimet nuk janë kryer deri më tani për shkak të problematikës që ka dhe ka pas objekti, mungesës së zotimit të mjeteve dhe problemit rreth furnizimit me tjegula, por që punimet brenda këti objekti do të kryhen brenda viti. Përkundër problematikës që ka pas dhe ka objekti, punimet në objekt kanë shkuar kryesisht mirë, edhe pse me një dinamik të ngadalësuar, karakteristikë kjo që i përcjell punimet në objektet e trashëgimisë kulturore. Përpos punimit të shkallëve të brendshme, përdhëse dhe katin e parë, ato të bodrumit janë realizuar, si dhe disa punimeve përmbyllëse rreth detajeve të mbulesës së kulmit dhe punimit të kokave të ogjaqeve, të gjitha punimet tjera kanë përfunduar. Operatori ekonomik si pas situacionit të parë ka realizuar vlerën prej mbi 58.000 euro ose rreth 50% të shumës totale të vlerës e punimeve të kontraktuar. Punimet nuk kanë përfunduar për shkak të problematikës që ka dhe ka pas objekti, mungesës së zotimit të mjeteve, shkuarja në operim e organit mbikëqyrës si dhe problemi rreth furnizimit me tjegula. Punimet do të përfundojnë këtë vit. Shtëpia e Gjafer Devës, i cili ishte emruar ministër i punëve të mbrendshme të Shqipërisë në qeverinë e Recep Mitrovicës, në të kaluarën kishte destinim banimi dhe ka bodrumin, përdhesën dhe dy kate. Si e tillë, kjo është njëra ndër shtëpitë e para të këtij stili në Mitrovicë, por edhe në Kosovë.